Srpsata mund të varisin që në nuk jemi në. Ndërtimi, pozicionit të mikë, besoj që e zhjetë problemin edhe bazë shumë atë pravnesin që një dofë. Sëpse e të shojnë që nuk ka reprezentantë. Të ndryshe, momentin kur kemi polemik të tiri, të anë që pare kemi pasë në shkallur për të përqeshtin, aty kriot iluzioni se kjo për shkalloj edhe për kundër rëvënën të tiri. Pra, jo më dakord që me boqat për diskutimi, në një mund në në arë në pozicion. Edhe këtu që apëtëm me thonë, që apëtëm këtu me thonë Samia, që pajdo në apëtë që shpëtë dhe, s'me ljo me thonë se tani e zdoat Samia, pa? Që gjithë shka që a diskutojme që i përpufi me ligjë. Apo? O, a, shumë që. Kërë në e që. Ma se që që me ligjë të barë në apë që. Burë në lirë. Që me në lirë. Edhe ligjë, le. Kërë në Për planin këtëm, ose ti ka qenë partë të drejtorëve, ka qenë në bordin e drejtorëve, ose qenë në drejtorëve, është propozuar që si opcionet të përmënoj këtëru, që po biseduat sot, por natyrisht edhe në kuvend të përmeret një vendin, e cilë e vendin bërësë që në marë e ti do të drejtorët edhe me vendimin, të cilën shumit e nga ju e ta që e kështon, në tonë është në vendim të shpallën në interesë publik, në kushtet e tjera. Në tonë bërësisht nga veprime që do të mene në kuvend dhe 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 Shkumë.